Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në Para e Pasuri. Pak orë më parë, guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seko doli para medias dhe shpjegoi publikun për sa i përket nismës më të fundit që kanë marrë disa institucione ku kryesori është pikërisht Banka Qendrore, ai për deuroizimin, një nismë e cila në thelb synon nxitjen e përdorimit të monedhës kombëtare lekut dhe uljen e transaksioneve që po bëhen në euro. E në fakt tashmë është kthyer në trend që ne jo vetëm kredit apo depozitat i mbajmë në monedhën europiane, por kemi filluar ta kemi si mjet pagese dhe në jetesën tonë të përditshme. Të gjithë e dimë që blejmë dhe shesim shtëpi në euro, japim qera të ndryshme po në euro, blejmë automjete dhe shesim në euro, madje kemi filluar dhe në restoranta, apo veshjet që bëjmë, pikërisht si mjet pagese, përdorim monedhën europiane. Kjo padyshim përbën një shqetësim, jo vetëm Bankën e Shqipërisë, por për efektet që ka tek ekonomia në tërsi dhe tek amortizimi i goditjeve të mundshme që mund të ndodhin në të ardhmen. Por natyrshëm blejmë shqetësimi për gjithë qytetarët apo edhe për eksportuesit, ata cilët aktivitetin kryesor të tyre e kryejnë në monedhën europiane. A do të kenë ndikim te kursi i këmbimit, nisur dhe nga fakti që ditëve të fundit ka pasur një rënje të vazhdueshme të monedhës europiane kundrejt lekut, ka zbritur tashmë ditën e sotme në 132.8 lek, një rënje ndjeshme kundrejt ditëve të mëparshme. E për diskutuar për gjitha këto, më njëherë pas insertit në cilin janë të përmbledhur disa nga mesazhet kryesore të guvernatorit Gent Seko, më pas rikthehemi në Para e Pasurisë ta diskutojmë. Banka e Shqipërisë ka sqaruar sot publikun për nismën e deuroizimit, që ndërmerret për herë të parë në Shqipëri. Guvernatori Gent Seko ka deklaruar se pret një reagim nga qytetarët dhe bizneset për uljen e përdorimit të euros. Kjo është arsyeja që në këtë fazë të parë, masat janë përqendruar vetëm tek sistemi bankar. Në rast se kjo nuk do të ndodhë, në një fazë të dytë mund të bëhet e detyrueshme që të gjitha shitblerjet brenda territorit shqiptar të bëhen vetëm në lekë. Ne jemi të hapur dhe do të marrim analizë, do të shqyrtojmë nëse në të ardhme do të na duhet marrim dhe masa për të shmangur transakcionet në monedhë. Rikthehemi, kam në studio zotin Bardh Sejdara, si ekspert i njohur për çështjet ekonomike, gazetar, mirë se erdhe Bardhi. Mirë se u gjeta. Disa mesazhe të rëndësishme kanë qenë ato që ka dhënë sot guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seko. Duhet të ulet përdorimi i euros në ekonomi dhe të nxitet përdorimi i lekut. Në qoftë se kjo nuk ndodh, në të ardhmen mund të bëhet shqetësim për stabilitetin makroekonomik të vendit. E shet të tillë dhe të drejtë një shqetësim të tillë? Nuk është një shqetësim që është vetëm i autoritetit kryesor monetar shqiptar, siç është Banka e Shqipërisë në asë konkret, të gjitha bankat qendrore në çdo vend të botës, sipas monedhës, kanë këtë shqetësim që lidhet me promovimin e monedhës vendese për sa i përket transaksioneve ekonomike dhe financiare. Gjykoj që e tërë platforma deuroizimit e Bankës së Shqipërisë në bashkëpunim me Ministrinë e Financave dhe me Autoritetin e Mbikëqyrjes Financiare ka këtë synim. Nuk ka asnjë synim tjetër, por do që t'i paraprijë disa rreziqeve që vijnë si kërcënim financiar për stabilitetin makroekonomik dhe veçanërisht për monetar. Shiko, sot në Shqipëri rreth 50% e transaksioneve kryen në valutë. 53% është vlerësuar fondi monetar ndërkombëtar. Ju kujtoj që 35% ose rreth 175 miliard lek janë transaksione në euro. Që do të thotë që kjo është një shifër rreth 10% më lart se sa një standard që ka Bazeli ose një standard që njihet në Europë. E tha në fakt edhe guvernatori, ajo që do synohet nëpërmjet këtij plani masash shumë lart 10%. Në momentin që ke këtë fokus, pra këtë dukje të monedhës europiane, duhet të kesh parasysh se cilat janë efektet që i vinë më së pari Bankës Qendrore. Banka Qendrore është detyruar që mbi bazën e ekspozimit që ka monedha europiane në treg, të ketë mundësi të sigurojë likuiditetin e nevojshëm pranë saj. Pra do të thotë që për rreth 175 miliard lek të konvertuara në euro, pra që janë pjesë e valutës, apo për rreth 35% të tërë transaksioneve të ketë kundërpërgjigjen e saj në valutë. Gjë që do të thotë që banka ka një kosto të lartë, një kosto e cila jo vetëm që duhet për siguruar këtë monedhë, por është një kosto që lidhet me ulje në fitimeve të Bankës Shqipërisë. Ulje në fitimeve do të thotë ulje pavarësisë të Bankës Shqipërisë dhe me këtë rast shkelet dhe ligji për Bankën e Shqipërisë. Kështu që gardiani i mbrojtjes së monedhës kombëtare është Banka e Shqipërisë dhe strategjia që ndjek Banka e Shqipërisë është një strategji e njohur, por për shqiptarët, me thënë të drejtën, është keq kuptuar ose është keq informuar sepse që të gjithë kuptojnë deurizimin si heqje dorë nga euro. Nuk është heqje dorë nga euro, ata që punojnë sot në euro mund të vazhdojnë dhe nesër punojnë në euro, ata që punojnë sot në dollar, karburantet, fjala vjen, mund të vazhdojnë të punojnë prapë në dollar, por nuk sugjerohet që ata që sot paguajnë në lek
të kërkojnë kredit dhe të kenë depozita në euro. Të t'japin shalla, Aurora. Në fakt, ka pasur një orientim Bardhil, që vlen theksohet edhe kjo. Gjatë gjithë këtyre viteve, bankat tregtare, për një apo shumë arsye, kanë orientuar, le të themi, edhe kreditimin në euro. Po të shikoje diferencën ndërmjet interesave të kredive në lek, me interesat e kredive në euro, këto të fundit kanë qenë ndjeshëm më të ulta. Dhe një kredi marës, i cili shkon tek një bankë dhe kërkon të marrë një uan, në kushtet kur e sheh që kredia në euro është më e lirë, automatikisht do të ketë një orientim të tillë. Këtë varet që kupton, vetë bankat kanë interesin e tyre biznesor, sepse bankat janë biznese, dhe sigurisht që bankat mund të ishin pjesë e tregut financiar në Shqipëri, ose e tregut monetar, para që kosta do të kishin të nevojshme bonat e sarit qeverisë. Por bankat luajnë dhe në tregun ndërkombëtar, në tregun europian, kështu që e kanë më të kollajshme që pjesën e fitimit që vjen nga kurset e këmbimit, ta kenë mundësi ta asimilojnë dhe ta kenë si fitim. Unë po ju them vetëm këtë që mendoni që, sepse konfondohet një që kjo periuda tani me kursin e këmbimit. Në fakt do ta diskutojmë Bardhi, po ti marrim me rast e kam me pjesë të diskutimit. Ne përdorim euron e tham, jo vetëm në transaksione, në kredi, në depozita, po për përdorim edhe si mjet pagese, në ndosa ky është shqetësimi i madh. E përdorim në tregun e pasurive të patundshme, në shumëlirin e makinave, në hoteleri turizëm, tregtis me shumicë dhe pakic. Ka dhënë një mesazh sot guvernatori, ka qenë një ndër mesazhet kryesore, që në rast të se nuk arrihet ulja e nivelit përdorimit të euros pas pagesës së masave, një ndër masat që mund të merret, sigurisht, vetëm nga Banka e Shqipërisë, blen theksohet që janë disa institucione të tjera të cilat marrin një vendim të tillë, është që të ndalohet shitblerja e të gjitha produkteve në tregje të ndryshme në euro. Pra të përdorim brenda territorit shqiptar vetëm lekun. Duhet ndërmarr kjo? Aurora, apo parashikon të ketë reagim, le të themi, pas masave të para? Tregu i këmbimit në Shqipëri është i lirë për shumë vitesh, dhe as Banka e Shqipërisë dhe as në një institucion tjetër nuk mund të ketë ndikim. Unë ju siguroj që Banka e Shqipërisë nuk është e aftë që të caktoj tregu në këmbimit e euro-dollar në treg, apo euro-lek e kështu me radhë. Për shkakun e thjeshtë, edhe vetë banka si një klient ble në treg euro, kur i duen, për shkak të rezervës valutore, ose shet në treg kur ka të pritës. Pra, vetë banka nuk ndikon dot në kursin e këmbimit, si kundër thuhet dot. Pjesa tjetër lidhet me transakcionet që kryhet, sidomos në pasuritë e paluajtshme. Ju merrni një kredi për 20 vjet, aq që dohet një kredi shtëpie. Në vitin 2006, po e nis në 2008 në bile, kursi i këmbimit të lekut me euron ka qenë 132 për 1 euro. Në vitin 2009 deri në vitin 2016, ky kurs i këmbimit lëvizi nga 135 deri në 140. Qoftë mund të na ndihmoj edhe regjia me grafikun e kursit të këmbimit, e kemi në vite. Sigurisht, dhe mbas këtij viti, 2017-2018, euro lëviz, sikur se thatë ju, nga 135. Grafiku numër 5. 133-135. Ju keni marrë një kredi që pagoni kës 500 euro. Në vitin 2008, ju do të pagoni 600 mijë lekë, po them me vjetra që të na kuptojnë më mirë. Në qoftë se ju do të referoheshit, sepse kredia zgjat 20 vjet, do të referoheshit vitit 2016. 2017, ose duke filluar nga viti 2009, ju nuk të paguanit më 600 mijë lekë, do paguanit 680 mijë lekë. Sepse shtohet kostet e transakcionit në momentin që i kthejmë nga lekë në euro. Shumë kusht që nuk e merë parasysh këtë element, dhe kjo është dhe arsyeja që një pjesë e mire kredive të këqija, apo atyre në standarde që i themi, janë pjesë dhe elementit që lidhet me kursin e këmbimit. Se ka që i madhë është efekti? Janë efekte shumë i madhë, ju thashin 175 miliard lekë. Janë sot, të cilat preken nga këtë transakcione. Kështu që Banka e Shqipërisë e di se ç'ndodh, prandaj dhe këngul që sot ja pikërisht ky element, ky është i sot 132.8. Ky 132.8 është sot, kursi sot. Po mendojeni tani për një njeri që ka marrë një kredi në vitin 2006 140-141 dhe sot 132. Ky njeri që ka marrë kredi në euro sot është i fituar. Po askush nuk e di se ç'do ndodh nesër me euron. Askush nuk e di se ç'do ndodh me kursin e këmbimit. Dërsa me lek jemi në regull, i marim në lek, paguajmë në lek dhe riskun e ke zero përsa i përket. Mendojni tani këtë element që kur të mos jeni blerës, po t'jeni një eksportus bruto, fasonist. Jeni një fasonist. Shikojni që kini marë 120 euro për shdo e organ marë 120 lek, sot do meni 132. Pra vetë performansa, fitimi shumë ndjeshëm, dhe shkon dhe rinë 6% që e kemi bërë një logarit. Në fakt e ka thënë Albanzusit e para e pasu të keko politik. Po kjo nuk është një element që duhet të luftosh ose të atakosh platformën dhe orizimit, sepse nuk ka asë një lidhje kur se gëmbimit atë që vendosë tregu i lirë si pas kërkes ofertës, me politikat që duhet nërmarë Banka e Shqipërisë, të cilat nuk fillojnë absolutisht për para vitit, ja ta them se është bërë një diskutim shumë i madh. Unë kam pyetur ekspertë ndryshëm, më thonë është ecuria kryesisht e bursave ndërkombëtare. Në fakt, ka pasur rënje. Një element është pikërisht si këmbejt e euro me dolarin sot. Nga 1.24, 1.22 dhe është 1.26 për shembull sot. Ky është elementi i parë. Elementi i dytë lidhet me efektet që ka brenda vendit. Unë do t'ju pyesja ju, sa importe ka bërë Shqipëria e na shkurt? Janë importet më të ulta që janë bërë në
krahasuar me vitet e kaluara. Pra njerëzit nuk kërkojnë të blejnë valutë për të sjellë mallra dhe shërbime në import. Tregtarët dhe importuesit kanë ndalësuar ritmin. E treta, ju keni një treg informal në Shqipëri, i cili e ka përdorur euron. Ne kemi dëgjuar që tashmë po blihen shtëpit në sasi madhe me paratë që vijnë qoftë nga migracioni, qoftë nga burimet e tjera, siç ne përmendim zakonisht kanabisin ose tregtinë. Është kjo pjesë bardhi? Sepse është gjithmonë kjo teza. Është kjo pjesë sepse gjithkush që bën analizë do ta shikojë se sa është masa para çarkullim, qoftë edhe në rastin e euros, edhe do ta shikoni që sasia e madhe e euros në treg ka sjellë këtë nivel. Ka ulur këtë. Kjo nuk ka të bëjë me kursin e bimit. Kjo ka të bëjë me kërkesë ofertën. Pra, sot nuk ka një kërkesë të ndjeshme në treg për euro, sikundër nuk ka edhe një për dollar, sepse që kanë vitin kaluar, rreth 30-35% të karburanteve kanë rënë dhe importet e karburanteve. Kemi sasi të madhe euro nga kanabisi, nga remitancat, importuesit po, edhe nga importuesit nuk po kërkojnë, nuk kërkes, sasia me madhe çon në rënien e verseve. Duke pasur ofertë më të madhe të monedhës suaj, sigurisht do kesh të kurs këmbimit. Tash ndikon kursi ndërkombëtar, ai që është, ndikon veçanërisht te treguesit e tregut brendshëm. Dhe treguesit e tregut brendshëm janë pikërisht element. Këto të dyja nuk i favorizojnë ose nuk ju japin të drejtën qoftë fasonistëve, qoftë se shikoj biznesi ju me drejtë thoni që kërkon që është dëmtuar thot zoti Zusi. Po unë them zotin. Jo, edhe zoti Gjikat, një të gjithë, domethënë janë gjithë të shqetësuar. Importuesit do thuash ti janë të lumtur. Kryetarin e dhomës tregtis të Tiranës, i cili thot, i kërkojmë qeverisë jo vetëm të respektojë këtë platformën e deurizimit, por i kërkojmë që të zvendësojë monedhën shqiptare lek, ta zvendësojë me euro. Shkon një hap më pas. Pra analiza duhet bërë në fakt. Analiza duhet bërë duke marrë gjithë elementët. Unë them që vendi ka nevojë për një platformë deurizimi, sepse treguesit janë të tillë që nesër penalizimi është shumë i madh dhe penalizimi vjen nga elementet e riskut që ka përdorimi deri në këtë nivel është 10 apo 15% më shumë se sa një normë standarde që njihet. 35 deri në 50% e valutës në treg, ndërkohë që ti nuk ke kundërpërgjigjen në monedhën vendase, do të thotë që penalizon Bankën e Shqipërisë, penalizon dhe subjektet, veçanërisht individet, se ne nuk e themi këtë që penalizojnë individet në një moment të pafavorshëm për ta, sikur se janë penalizuar midis 2008-s dhe 2016-s. 132 në 2008-n, 141 në 2016-n, në 2015-n. Tani kjo është pak çështje zgjedhjeje, çdo njerëz që shkon të këtë kërkon një kredi duhet të bëjë një analizë. Për këtë arsye guvernatori vendosi, nëse Bankat e Shqipërisë japin kredi në euro, duhet të bëjë skenarin. Shkon deri 20% më lart. Pra, duhet të bëjë skenarin pastaj. Nëse japin në lek, nga 10 bëhet 5% pjesa rezervës së sigurisë. Do ndikojë te pjesa interesave të kredive dhe depozitave, sepse bindur se do ndikojnë sepse bankat nuk kanë nuk do ta ndjejnë të nevojshme që ti përgjigjen penaliteteve. Çdo bankë është biznes me vete dhe mund të mos e dëgjoj fare guvernatorin. Ne themi gjithmonë që transmetimi i politikave monetare njëherë bëhet njëherë. Monetarin do të thonë në njërin kadër në tjetër. Mund të ndodhë që bankat, 16 bankat në nivel 2, ti thonë guvernatorit faleminderit, ne do japim kredi në euro dhe do shesim të blejmë në euro. Edhe kjo është drejtë tyre. Penaliteti që vjen nga mungesa rezervës detyrueshme që ka, pra nga 10% në 12.5 ose për lekët nga 10% në 7.5 e bën bankën që të mendojë mirë nëse duhet ta mbajë atë politikë apo duhet ndryshojë politikën. Po shpresoj shumë që bankat do ndjekin këtë politikë dhe do të orientojnë edhe konsumatorin shqiptar. Pritet në fakt që të ketë një reagim pozitiv sepse duke i referuar ekopolitik të javës kaluar kur ne diskutuam gjerësisht Spiro Brumbulli, sekretari i përgjithshëm i shoqatës bankave, e dha një mesazh të tillë, domethënë që bankat e kanë le të themi kanë mirëpritur, por nga ana tjetër edhe guvernatori sot e theksoi se nuk është një nismë e cila nuk është diskutuar me aktorë. Diskutuar jo vetëm me ata, me partnerët. Falet kanë qenë tavolinë, po duhet të dini që është një projekt afatgjatë, në fakt nuk është afatshkurt, nuk po bëhet fjalë për nesër. Dhe shumë gjatë deri në fund qershorit nuk janë bërë gati aktet që ka Banka e Shqipërisë. U theksua se 60 vjet do vazhdoi pjesa. Depozitat në euro kundrejt totalit kursimeve. Ajo që po konstatohet të paktën është në vite nga 2012 në 2017 ka një rritje 53% e totalit të kursimeve përbëhet nga depozitat në euro. Kjo shpjegohet me remitancat kryesisht. Sigurisht me remitancat, por edhe me atë pjesën e ekonomisë së fshehur që u thash, sepse edhe pjesa e ekonomisë së fshehur. Fundojnë bankat para se dhe ky është një diskutim që bëhet. Sepse ne nuk e kemi ende sot një rritje që themi më tregoni burimin e tuaj të financimit. Jo, tregohet për shumë caktuar. Po, për shumë tani ka filluar Banka e Shqipërisë, rregulloria e fundit të detyron që për çdo 50.000 lekë që depozitojnë në bankë, duhet të tregosh burimin e financimit. Më përpara s'ka qenë. Nga drejtoria para ndalimit pas rrimit të parave, në momentin që ti depozitoj. Sepse drejtoria vetëm në momentin që raportonin bankat. Drejtoria aktivizoi kur bankat e nivelit të dytë, çdo ditë në orën 16 mesditë raportonin transaksionet dhe kur shihej që kishte një transaksion i cili realisht ishte dyshim, atëherë hynte në veprim drejtoria para ndalimit të pasurisë të parave, po në Shqipëri nëse ju doni të bëni një pallat sot dhe merrni lejen për ta bërë, asnjëri nuk i thotë ku gjetet paratë për të bërë këtë pallatin, dhe kjo pjesë e transaksionit apo kjo pjesë e depozitave vjen dhe nga ky element, pra nga paratë e ndershme të kursimit të shqiptarëve, të biznesit të tyre, nga paratë që vijnë nga të ardhurat, dërgesat e migrantëve, por emitancat, si dhe nga para nga tregu i fshehur që unë e quaj që është
është i disponueshëm, është në Shqipëri, ekziston, nuk e fshehim dot. Paketa pritet të ketë reflektim edhe tek depozitat në euro, pra pritet një reflektim, le të themi më saktë, i bankave edhe në kamun e depozitave. Bankat nuk do ta kenë dëshirën e madhe që të depozitojnë në euro në kuptimin që rezerva e tyre sipas kësaj sasisë 53% të totalit depozitave do jetë në euro, kur ta mendojnë që kanë edhe një penalitet për të paguar Bankës Shqipërisë, do thonë që okay, nëse paga juaj është në lek dhe ju doni që të konvertoni lekun sot dhe të sillni depozitat në euro, un po ju them që norma e interesit për depozitat tuaja nuk është kaq sa është sot, por është kaq më pak. Pra, mekanizmi indirekt që do përdoret do jetë norma e interesit, qoftë për depozitat, qoftë për kredit. Edhe për kredit do jetë njëjta gjë. Grafikun 3 lutem, kemi kredit bardhë. Nëse ju do kërkoni një kredi në bankë, në bankën e nivelit 2, dhe sot do ta merrni me 7.5%, po e portofolit kredit po, në bankë, nesër nuk do ta merrni dot këtë kredi me 7.5, sepse për shkak të penaliteteve do të rriteshë një 0.5%, dhe kur shkon aty do shihni që marrja një kredi në lekë do jetë më favorizuese dhe drejt kësaj po shkohet se sa marrja e kredisë në euro dhe arsyeja është e thjeshtë. Banka do t'i shpëtojë penalitetet që vjen nga rregulloria e bankës. Grafiku 4 lutem regjia. Është edhe një aktor tjetër në gjithë proces, nuk janë vetëm bankat dhe individët, është edhe qeveria, e cila pjesën ndërmuese të borxhit e ka në euro, në valutë, por kryesisht në euro. Ja ku e kemi strukturën e borxhit jashtëm sipas monedhës. 57.61% në tremujën e 4 të 2013-s ka qenë le të themi në euro. Mbetet 57.6% edhe 4 vite më parë, në 2017. Duhet keni parasysh që në këtë moment qeveria favoroshme, qeveria jo gjithmonë i drejtohet tregut brendshëm. Madje në 3 vitet e fundit, qeveria ka zgjidhur nëpërmjet eurobondëve, qoftë 5 vjeçar, qoftë 7 vjeçar, qoftë 10 vjeçar, që ti drejtohet tregut i jashtëm dhe rezultati i tregut i jashtëm ka qenë më favorizues se tregu i brendshëm për shkak të normës interesit shumë të ulët. Kredia e fundit ju e dini, kredia që zvendësoi kredi konsumatorë, 425 milionë euro, ishte me normë shumë të ulët dhe qeveria ka interesin që të mos i drejtohet bankave shqiptare nivelit 2 me qëllim që t'i lërë ato të kreditojnë biznesin vendas. Në këtë moment është e favorshme sepse nga që ka qeveria, euro të lirë i bie të paguajmë më pak për. Po ta shikoni tendencën dhe po ta shikoni edhe vërejtjen që bëri një nga personalitetet që ishte në Shqipëri këto ditë, zëvendës drejtori i përgjithshëm FMN. Do të pyesë për atë. Pikërisht atë këtë kërkoi, që qeveria duhet të ketë ende kujdes, edhe pse ka tregues në ulje të deficiteve të borxhit, duhet të ketë ulni më tepër borxhin. Sigurisht, pra, po borxhi vjen pikërisht nga menaxhimi i këtyre. Qeveria ka probleme për sa i përket afateve, dhe shkryrje se detyrimeve që ka, sepse duhet ta shtrijë në afat gjatë një borxh që merr. Ne kemi borxhe afat shkurtat, cilët janë dhe më të shtrenjtë. Në bazë të kësaj filozofie me 1 miliard që në PPP-ve është në rregull, sepse merr borxhe shtrirë afat 1 miliard që ne gjithmonë të dy debatojmë për këtë çështje, sepse unë them që në 1 miliard që në PPP-ve qeveria ka vetëm 20%. Pjesën tjetër e ka biznesi. Biznesi duhet ta mas veten nëse është i zoti dhe i aftë që të përfitojë para nga bankat, se janë bankat. Nëse arbrit kushton 250 milion euro dhe unë si qeveri marrë përsi për ta shlyje në 13 vjetë bardhi po i bje që borgjë është imi, nuk është i ligjit për menajime në financën publike, thot që ju nuk mund t'jep një më shumë se sa 5% të totalit të ardhurve dhe qeveria nuk jep dot ati biznesi. Ska që po, i bje të pagu qeveria tjetër dhe shtrojt qështja, në jo, qëse nuk rriten të ardhurat në 5% një vit saktuar, rriten më pak si bërë. Nuk bën vakit të mos rriten 5%, sepse gjithmonë planifikojnë me rezervë. Ne thoshim gjithmonë që kur planifikohet një vit buxhetor dhe po të vini re një analizë që kemi bërë dhe ti dhe unë, kemi thënë gjithmonë që kur vjen viti i zgjedhjeve, gjithmonë planifikohen më pak këtyra fiskale. Sa mbaron viti i zgjedhjeve, gjithmonë shkon 7.5 te 8. Prandaj do të rishikojmë disa herë gjatë vitit, por në të tjerë rastet nuk kanë qenë kurrë më pak se 5% të totalit. Kështu që financimi i këtyre projekteve që janë të nevojshme, infrastruktura është e nevojshme, nuk besoj që do të krijojë shqetësim buxhetit shtetit. Por shqetësimi vjen tek norma e interesit që do paguhet dhe veçanërisht e borxhit që do krijohet, sepse borxhi do ketë. Atëherë, mesazhet që dha zëvendës drejtori i Fondit Monetar Ndërkombëtar ishte disa ditë në Shqipëri, takoi disa nga drejtuesit kryesor, ministrin e financave, ekonomisë, guvernatorin, shumë drejtues të tjerë. Dje në mbrëmje FMN në Tiranë njofton për mesazhet kryesore që ka dhënë zyrtari i lartë i FMN-s. Ulja e borxhit, kjo që po diskutonim, mbetet problem në fakt. Përmirësimi i klimës biznesit. Sigurisht, tani ne kemi një reformë që ai i mësoj shumë. Dhe rregullimi. Nën drejtori i përgjithshëm i FMN-s është një nga ekspertët më të njohur ndërkombëtar, shumë i njohur kjo. Kjenjes Tao Zhang është shumë i njohur, me disa shkolla që ka mbaruar, Kaliforni ka mbaruar, dhe sigurisht që në DNA-n tim ai ka patur një synim të veçantë që ka ardhur në Shqipëri, sepse një nivel kaq i lartë nuk kishte ndonjë arsye të dukshme që të shfaqej në Shqipëri në këtë periudhë. Por bëhet fjalë misionit. Bëhet fjalë thjesht vetëm për të parë se si do të vazhdonte marrveshja trevjeçare e Shqipërisë me Fondin Monetar, për shkak të asaj ngrirjes që kemi thënë dhe për shkak sepse sot marrveshja është thjesht një deklaratë dhe ata kanë ofruar vetëm një mbështetje për qeverinë, që është mbështetja që lidhet me katastrofën fiskale. Pra, e gjithë historia e Fondit Monetar ka mbetur te katastrofa fiskale, sepse ata mendojnë që grupi më i favorshëm për të rritur detyrat fiskale mbetet grupi pasurisë falueshme. Dhe ata tentojnë që
të bëjnë një model në Shqipëri, bëhet përpara në Shqipëri, do ta shohim si do ecën në Shqipëri përpara dhe vendet e tjera. Në fakt ka një kam pasur një nga zyrtarët e në ekopolitik, zoti Nikolera, drejtuesi në politikave fiskale Ministrisë së Financave, drejtorin e përgjithshëm, dhe kur jemi diskutuar në ekopolitik pikërisht për çështjen e taksës banesave, më dha një informacion në fakt publik që ka mundësi që në rast se kadastra fiskale nuk do të jetë gati deri në prill, pra si në prill pritet që të hyjë në fuqi edhe taksa e re në bazë të vlerës dhe jo më në sipërfaqe, mund bëhet me referencë. Kadastra fiskale është aplikuar, ka filluar në vitin 2015. Në vitin 2016, kadastra fiskale ka patur rastin dhe shansin që të bëjë një projekt pilot në Fier, ka dalë shumë rezultative, dhe sigurisht që ka një sër ajustime që lidhen me institucionet të tjera të shtetit, me agjensitë të tjera, si që janë agjensitë e regjistrimit pasurive të palueshme kështu me radhë, të cilat të gjitha bashkë duhet të referencave atë bëhet shqetësu, sepse është ideja që pse niset një projekt në momentin që nuk është gati. Jo, ai ishte një studim dhe në një studim gjithmonë palët kërkojnë që të ajustojnë njëri tjetrin. Dhe unë po ju them që studimi ishte amerikan. Kompania që kishte ardhur që kishte promovuar në Fier, ishte kompani amerikane, dhe rezultatet në fund fare studimit ishin shumë shpresdhënse, por nuk ishin gati autoritetet shqiptare që të kishin mundësi ta implementonin atë projekt. Ai projekt kushton, unë jam i bindur që tani janë kushtet e gatshme, por mbetet ende për të bërë dhe nuk besoj që brenda vitit 2018 do të mbyllet, edhe pse rrezikon përfundim të referencat më shumë gjatë. Me siguri. Forcimi i shtetit ligjor, i rikthehemi kampanës alarmit për reformën në drejtësinë sa duket. Është çudi që edhe nga një kinez që lidhet me Guardianin e financave ndërkombëtare ne dëgjuam pikërisht se zbatoni reformën, sikundër ishte edhe klimi i biznesit, sepse ata nisen nga reformat e rregullimit edhe nga disa procese që janë në proces në Shqipëri. Kështu që shiko, ajo është e lidhur, drejtësia është e lidhur me çdo gjë, sepse drejtësia është e lidhur me investimet e huaja, është me të drejtën që kanë kompanit në procesin që ndjesore. Ne kemi probleme të mëdha në Shqipëri. Kemi patur një kompani shumë të mirë këtu të telefonistjes po e zënë në gojën emrin për efekt reklame, e cila 6 vjet që ndroi në gjykatë për të fituar një të drejtë që e kishte me një institucion tjetër shtetëror. Pra, ne na duhet pikërisht elementi që lidhet me forcimin e shtetit ligjor dhe të tëra janë të lidhura prapë me këtë siç e thash, përmirësimi i klimës biznesit vjen nga forcimi i pushtetit. Është një garanci që jepet investitorëve. Sigurisht, po bota e njeh këtë standard që bota thotë drejtësia tjetër pavarur dhe t'jap drejtësi për të tërpalët. Dhe tani e shikon që shumica e kompanive shqiptare po i drejtohen institucioneve ndërkombëtare të drejtësisë dhe po fitojnë andes, fitojnë dot në Shqipëri. Strasburg. Po, përmirësime në infrastrukturë, përmirësime në arsim. I rikthehemi sërish çështjes së PPP-ve. Ka pasur një debat në fakt në interpretimin, deri diku edhe politik në që i është bër programit 1 miliard të PPP-ve. Opozita dhe një pjesë e ekspertëve pretendojnë se Fondi Monetar Ndërkombëtar ka qenë kundër pikërisht për arsyet e borxhit që mbetet shqetësim. Nga ana tjetër, pjesa e qeverisë dhe një pjesë ekspertëve të marrë pretendojnë që nuk lexohet kështu mesazhi i FMN-s. Në fakt nuk janë kundër PPP-ve si formë, le të themi, investimesh për stimulimin e ekonomisë, por kontrollit më të fortë, monitorimit, përzgjedhjes së projekteve që duhet bërë. A ka garanci sepse tashmë duket që qeveria ka nisur si programe rrugnare? Kam patur rastin që të njoh në Tiranë një konferencë në konferencë ndërkombëtare që u zhvillua prapa kohësh në Tiranë, kam patur rastin të njoh përvojën turke. Ishte një përvojë e cila ata përdorin shumë. Rreth 25% të ardhurat të dyra buxhet përdorshin vetëm me partneritet publik-privat. Këtu ka një problem, që është një problem edhe i transparentës, po edhe veçanërisht i shpjegimit që duhet vijë nga ekspertët e Ministrisë së Financave, të cilët duhet të shpjegojnë saktësisht se cili është ndikimi në borxh i këtij projekti, sepse nuk është rakt, nuk matet aty. Ndikimi në këtë mes është që nëse shteti planifikon sot që do të ketë rrugën e Arbit për ta bërë në vlerën 254 milionë euro dhe 20% janë subjektet që fillon punimet dhe më pas në 13 vjet do të shtrihet i gjithë projekti, atëherë duhet që detyrimisht kompania të ketë potencialin dhe mundësinë financiare që ta mbarojë rrugën, sa rrugë nuk mund të shkojë 13 vjet. Pra duhen përzgjedhur, le të themi, kompani serioze në momentin që marrin përsipër projektin. Jo çdo kush që sjell një ofertë pa kërkuar, jo çdo kompani e cila bën një propozim qeverisë mund të përzgjidhet sepse do të ndandodh, si kundër ka ndodhur në Shqipëri, që mund ta fillonin një projekt në infrastrukturë, një rrugë dhe ai rrugë nuk do dihet kur do mbarojë, siç kemi sot pjesën e Fier Levan e kështu me radhë. Pra duhet të jesh shumë i kujdesshëm ai që e menaxhon pikërisht projektin e PPP-ve, por veçanërisht edhe biznesi duhet të jesh shumë i kujdesshëm sepse nuk mund të presësh në infinit të ardhurat të cilat duhet të përfitosh nga realizimi i projektit. Po përsa nuk gjikon që kanë në Shqipëri ende. Përzgjedhjes së projekteve Bardhi, sepse nisur nga rruga e Arbit, ka qenë një projekt i cili ka hapur debat lidhur me leverdin ekonomike që ka. A ka një përzgjedhje të kujdesshme? Nuk gjykoj që ende ka ekspert apo njësia që është Ministrinë e Financave është për mendimin tim plotësisht aftë që të përzgjedhë projekte të cilat në fakt kanë një background të tillë.
Projekti i rrugës së Arbrit është shumë i hershëm, është i vitit 2009, kompania kineze që e mori për të parë, me 400 milionë euro. Jo, banka që ishte mbrapa kompanisë, që ishte kompani shtetërore, banka Exim Bank në Kinë, që ishte mbrapa, në momentin që bëri studimin e fizibilitetit, nuk arriti dot që të binte dakord. Arsyeja është e thjeshtë. Për të realizuar atë projekt, duhet të kalonin 12.000 makina në ditë. Në minutat e fundit bardhë. Në atë projekt kalonin vetëm 5.000 makina, pra 7.000 makina duhet të paguante qeveria shqiptare, gjë që nuk ndodhte dhe banka prandaj u troq. Unë uroj shumë kompaninë që fitoi të drejtën, që të filloj brenda këtij viti. Po duhet një përzgjedhje me kujdesshme në projektet. Duhet shumë kujdesshme, duhen ekspertë dhe duhen dhe shembuj dhe metoda të transparencës të cilat i disponon Fondi Monetar dhe Banka Botërore dhe ata në fakt janë shumë të interesuar. Fondi realisht nuk është dakord me shumë pipit, me trepët, por besoj që qeveria shqiptare tashmë ka futur në program. Dhe janë 13 projekte të cilat do të përdoren. Është vërtet. Zoti Sejdara, si të falenderoj që ishe në para pasuri. Faleminderit dhe ju. Faleminderit dhe ju të dashur miqë që na ndoqët. Shihemi në rubrikën e radhës. Miropafshim.